student pyetje të bashkohet protestës. Do jetë student nga Shkodra, nga Korça, nga Elbasani, nga gjitha vendet e Shqipërisë, nuk e di, aq shumë vende nga gjithë presi studentë. A ju bashkuar qytetarët sot me ju? Po, ne janë bashkuar qytetarët. Realisht kemi një moderim të fjalës, dhe që studentët të flasin emër të prindërve tyre, sepse kemi frikë nga bindjet që kanë qytetarët, bindjet politike, dhe nuk duhet t'i hapim aty në shesh. Ka një gjë tjetër që duhet të them. Sot është dita jonë, na përket ne. Dhe kryeministri po humbet shumë kohë, i bëjnë thirrje nëpërmjet televizorit tuaj që të dalin aty si burri dhe të thotë ja ku kërkesat janë të plotësuar dhe mos të humbi kohë. Sërish se kryeministri Rama ka kërkuar dialog për tetë kërkesat tuaja. Dialogu ta marrin ta hajnë me vete, nuk ka dialog, nuk ka dialog. Ai është duke u bërë hipokrit i gjallë, nuk ka dialog, nuk e kupton cila fjalë, nuk ka dialog, nuk kupton asgjë. Nuk ka, jemi të vendosur deri në fund. Sepse studentët tani janë më të fortë se kur, janë më shumë se kur. Sot ne do të tregojmë sikur jemi të vërtetën. Derisa të zgjas protesta ditën e sotme. Kemi një orë realisht deri në orën 4 që pritet të zgjas protesta. Presim akoma tretheve sepse kanë vështirësi. Do dhe larg realisht dhe po na bashkohen. Aty mbrapa orës 4 kemi një plan B. Cili është ky plan B? Sekret, ja përshëndesim me Diramin më vonë.